Bojka, Kështa shkë më vjen numër prej Shqipërie, do e ndroj, edhe do ta çoj se e kam oj hall. E kam shpërnda këtë numrin, ma kanë shpërnda ka do, ai disa o ton për Zotin o ton. Ec, ec, ec. O Toni, t'rujt Zoti. Wow, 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 çfarë po ndodh? Toni, love you bro. Kam shok për shef, shyqyr se të kena shok. Ec, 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 ec. O Kozak, çfarë po ndodh? Oj hall, çfarë po ndodh me Kozakun? Gjymën e njonin E e dasht me gjënë. dënim, e dasht me dënim Kozaku. E dasht me dënim. E dasht me dënim. Po dënimin ja japim ne. Jo, këtë kena pa dënim. Me nane motër me dënim o Kozak se janë gjujt 1500 kokra. Janë 154.000. Bojka, O, Lin. bojka. O e Linda, di qa dënimi? Dhe vrasë veten mos ta shoh më për vend që shtu të mos jell. Sot do t'i japim një dënim që Kozak Braçi duhet me dalë në protestë dhe po s'doli në protestë është djali më i keq. Ti vlen për dalë në plot në protestë o Koz. Rop. Ti je zani i shqiptar. Na rravin e njoni janë. Ti vlen o Koz me dalë në protestë. O Gab. Gabriel. O hall, i rujt Zoti me çat keni. O çuna, edhe sa follow duhen për me bo mër? Edhe du më të follow, edhe du më të follow shta që e kam këtu. Par Zotin edhe du më të follow, t'i bëj 1000 follow. Me rob shpije 3000. Sa kena bo të shky? Sa kena bo? Sa të pas internet mi? 3266 follow. Oj hall, oj kapitanet. O Gabriel. Shku o dër. O Alban Princi. O Don. E, o çuna, shifni pakër. U ban. Bëj follow Kozakut. O Zio, 1100 follow, ju rrit Zoti me çat keni për zemër. O da Bilan, më kanë mët o vllatë më mshel për Zotën. Kam marrë me kajt, shtu. Kam dal vetëm, shtu. Të kaj. Kam blloku akauntat, se di se çka me bon rob të shtëpisë. Du me blesh i ti ishull, shtu. Jam dhe ja kam vu synin që ati ishullit. O Kozak, ule, ule kokën, ul kokën Kozak, ul kokën se ka Artoni, ule kokën Koz, ule kokën, ule kokën, ule, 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 ule kokën Koz, ule kokën, ule kokën Koz, ule, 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 ule kokën Koz, ule, ul kokën, ule kokën, jo po thojnë se du në Zion, jo po thojnë Zio kështu, jo po thojnë. Ja, ja, rop, ju jeni thjesht komentus, se me qanun, ju kam thonë, kam ajkën e ku folet, në gjuhën shqipe, e kam ajkën, kurse ju jeni muti, si doni me mshullafe mu. Se rob të shpis nuk kam nevoj, për asnjë sen, po munohu me një mu, e ju të shkelni me kam. Munohu me një mu, ju të shkelni me kam. Munohu me një mu, ju të shkelni me kam. Shifni vetë faktet. Ju rrit Zoti krejtve. O ton. Por kapetan. Munohu me një mu, ju të shkelni me kam. O, kur t'jesh i pastër me shtashtu. O, çdo miringona si fillojnë e shajnë. Asi sen s'un të bojnë. Harronja rëpt. Harronja. Harronja. Njoni from Kuksi, o Kuksiani im, ku je mër? Harronja. Frika se janë bën veç. Orton. Po Kozak ço fole lojës. Po, Që më fole pa blok qinë kërë. ço bë se nuk e di ti çan depresion. Zonë. Se ti mbyllin faqet, mi mbyllin O faqet zonë, për për tonë s'ke arsye. që fole hiq, veç me një qëtrirë. I ka zi atë po flas. Rrit Zoti pa blok. Love you, Zio, shumë faleminderit. Ai bam 1100, edhe ata e kena të paktën dy akaunta të mirë. Ka dashtë zoti, o grec. Jo po kështu, jo po ashu, o ton. Oj hall. Jo po kështu, jo po ashu. Ha. Ha. A Mërkozi. Për kokë trove me dy follow kam hy live shtu. Më plashin dy sytë e ballit. Kam hap live-in kur kam qenë me dy follow, kam pas 6 veta në live. O koza, ja ku e ke account. Me dy follow. Me 12, më fal kanë account. O koza. Ka ardhë Alban Prince këtu nga ardhshmëri i tha. Ja. Shifni. Prit, prit. Veç do t'ju thom një gjo, ju inaqarve, që do një ofendoni. Veç do të hapi ranglistën, veç me e pa sa është fut në live. Bëni llogarit se sa lek janë. Bëni llogarit se sa lek janë edhe ju më shtoni llafe. Bëni llogarit. Bëni. Jam vend 5 direkt. Bëni llogarit vet. O, shani, ofendoni ju. Hajdu Sa tu, hajdu gifte tu. ke marrë atje, sa ke marrë? Aq. Aq, ju thonë. 400 kësa jam fut shtash. A kuptoni? A kuptoni? A kuptoni jërë? A e keni kuptu se kam ajkën e shqiptarisë a jo? Ha? Sa zagjar lefin u dhe s'madhe, as nuk du mi ngjuro, pse sa zagjar lefin shne. Bëni llogari dhe të kozak. Ma të ke, respekt, bro. O ton. O Allah e vogël, o Alban Princi, o Nazim, o Bletosh, Djalli, Shkodra, i rujtë zotë me qatë këni për zemër. Hamër kaz. O Rodian Baleu. Hamër kaz. O kaz. Bë follow o Rodian, sa akaunt i ri, s'un bëj moderator. O ma të ke. 500.000 followera. Shifi, shifi, 525.000 followera, 620 pik. I, këre, unë t'jem ashtu ja shi motër nuk futë mo. A e kupton se populli veç do mu tall me ty, o kozak? A e kupton? Kuptë. O ton, o ton shala, o ton këdëja. Ha? Landi Xhemilës në burgën që unë, ku? E dini, ha? Ika lyft, ika lyft, ika lyft, ika i dyt, ika i dyt. Ajo vrap zoti se me pas i gjë kundër me. Ju të shtoni llafe, ju të bëni me llafe pa pas gjë, me bosi me pas, ju të qitni syt mër kopila. Po kundra shti djali kur s'keni me pas, se s'kam nevojë, ju qifsha rop në pidh ju që shani. O ton shala më fal për fjalorin se ti je shumë intelektual, të rujt zoti, shumë faleminderit. Ha Gabriel, Nazem, Alban Princi, Shani, Shani Kopila, Shani, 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 Shani. Shani, se ju shof nga lartë. Shani. Këti ishullin, tha ton shala mund, mund të investojmë të dy bashkë ma amon, rëkos. Që vi qi këti ishullin, rëkos. Ah, Shko fort ajo Se dhirë. du me, du me marr hak. Du me marr hak, tha ton shala, tha zio, tha. O Se zio. edhe Toni është patriot, rëp, është shumë Direkt patriot. ngren, ngren protest turqi, direkt. Ane modër jo. Se me bosi me, me bosi me ngrej protest turqit, do ta them një gjë unë shtu. Ma të Kush ke. është ky? Kush është ky? Se dirë. Mësoja historinë. Mësoja historinë se kush është. Mësoja. Prej ka e ka origjinën që ai. Mësoja. Mrapa në hajde fol me mu. Hajde. Shqiptar pra, shqiptar. Shqiptar. A kupto kos? Kështu që Por e ka seriozisht ton shalar? A e ka seriozisht? Ha? Po kos? Kos mër? Ama, A e ka seriozisht ton shala? respekt e për ton shalën, për që të bëjmë. Ha? Nuk kena shok më racak. Kena shok këdëja kosër. E kena këdëja. E, në Ja kam zili për i gjanë kos. Me të kallzu drejtën ja kam i zili ishti djali. A do me ta kallzu pse? Po. A do me të kallzu? Çdo i ri, e çdo e re, mundet ma veç prek një profilin në shkër një shift një profilin. Edhe mrapan hajde më thoni për qao cije ja ke zili. Shkoni pak, shkoni. Shkoni pak. Prek një profilin në Grec, mos shkruj, preke profilin e tonit, shko, shife profilin e hajde. Ton Shales, Toni, Toni, qëti të parit, 933 për Toni. Shkoni. Ferrari, veç Ferrari. Ka një 20 makina në garazh, do kozi ka një 8 milion euro në për garazh dhe kështu, a kupton? O koz. Një dy copë veç ka 1 milion, o koz, a kupton? Dy copë veç ka 1 milion. E di çka më tha? Që marrë qelca të të një ditë në Zvicër. Po koz. Po koz. Kozi. Po, bro. I hupi, i... O vlla, i shkoni hidhni dikush ujë, se marrë punër. Por ullë një gifte që të qohen pi birë. O zio, ma gjuj gjë ta pi birë me eksër. E di qa du të më gjush? Një party o non të mush galerinë rëp. Tek një më duhet. Qia rëp. E Luani, shko te Luani, e këta. E Luani, shko te Luani. O të në kësha zemrën, o të në shala. Ha pa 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 pa. Ik kozak se Luani për kish lashit. Ik o kozak. Ik kozak, ik, ik Luana të rresht, në një darë të rresht. Top 3 o kozak, o kozak, se është hap akaunti top 3, o koz, o koz, o koz. O koz, top 3, o kozak, ik, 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 o koz. Shani ju, shani. Shani sa doni. Ofendoni sa doni. Se ju njo mirë ju se kush jeni. Puk në për shpia tuja shto që... Puk në për shpia tuja, s'kini shto si shani rëp. Ore ton, o zio, qa ka Cristiano Ronaldo më shumë se ne? Ha? Qa ka Cristiano Ronaldo më shumë se ne? O zio, na gjuj pa një party on on ta pi një me ekse, por, për respekt. As një send, thot Toni. A e në gjonë o kozak? Po mi më vllai s'thash Toni, thash ty. S'pi mall, asu s'pi mall. Gjeorgjinën. Si dihet, e bajmë ne i gëllën e ne. Nuk i dihet, o ton. Ma si pas ka ata, e kapi me pështetin për murin, a vendita e ne. Nuk është bigjëzgji. Kush është bigjëzgji? A i kish hap faqen bigjëzgji shër.